Separatistët pro-rus në Transnistria, një rajon i Moldavisë në kufi me Ukrainën, kanë bërë thirrje që zona të bëhet pjesë e Rusisë në një kohë kur shteti i tyre po fillon diskutimet për hyrje në Bashkimin Evropian. Lëvizja drejtohet nga ish-presidenti dhe aleati i ngushtë i rusëve Igor Dodon, i cili është etiketuar në media si Benjamin i Putinit. Ai e ka atakuar liderin rus në disa raste, madje një herë u quajt klouni i tij personal. Pavarësisht humbjes në zgjedhjet kombëtare të Moldavisë në vitin 2020, Dodon mbetet një personazh kryesor në skenën politike dhe udhëhoqi protesta të mëdha në rrugë kundër një ligji që ndalon simbolet e Putinit, që atëherë i është vendosur në arrest shtëpiak. Ai ka folur në një lidhje televizive mbi zhvillimet në Ukrainë, teksa u drejtua Moskës, nëse qëllimi juaj është vetëm Donbasi, pse nuk po sulmoni edhe këtu? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.